Zonja Londo, cila është atmosfera që ka pasur, po e quaj shtypi i Greqisë, Athinës dhe reagimet politike për këtë? Kush janë pikat ose pikpyetjet që ngre shtypi apo politika greke për vizitën e Ramës? Për takimin, se s'është vizitë, fakt. Po, është një takim me komunitetin shqiptar në Greqi. Ka patur një bum mediatik, ka një referim të vazhdueshëm dhe pyetje jashtëzakonisht të shpeshta. Personalisht kam patur shumë kërkesa edhe për prononcime edhe në media me cilat nuk bashkëpunoj këtu në Greqi. Ka një interes të jashtëzakonshëm në të gjithë këtë aktivitet që po realizohet, do të përfundoj të dielën. Unë jam dakord me parafolsin zotin Kloshi se ky është një lloj feste, kështu është transmetuar nga qeveria shqiptare, është një lloj feste me bashkombasit me ne këtu të Athinës. Por nuk është prezantuar kështu në median greke dhe nuk është komentuar kështu siç e përmendët dhe ju pak më parë, ju referuat në vetëm pak gazeta dhe pak media greke, në fakt në çdo media vizive, kanale televizive apo të shkruar, ka një artikull, ose më saktë të jem me sinqertë, artikull të vazhdueshëm për çdo hap, për çdo ecuri të kësaj ngjarje. Nga ambienti i cili u konfirmua sot, informacionet e mia tepër të sigurta thotë se është mbyllur çështja e ambientit e stadiumit Christmas Theater në zonën Galaci sot. Vërtet ishte çështje teknike, dhe cila ishte çështja teknike, e cila na prekupon të gjithëve sepse kërkojnë vazhdimisht emigrantët tu të dinë se kur do bëhet ky takim dhe ku, dhe nuk mund të konfirmojmë. Çështja teknike ishte se në këtë stadium ka shumë kërkesa dhe paralelisht do të kishte, nëse do të realizoj pazite, do të kishte dy aktivitete paralelisht. Kështu që ne do të jemi të gjithë të dielën në stadiumin e mbyllur. Po është çështje logjistike apo çështje politike? Le të themi logjistike, teknike, pasi nëse do donin vërtet të pengonin, nuk do të ishte miratuar asot. Por kishte shumë vonesa dhe kishte shumë diskutime. Po ju thatë që kishte shumë pretendime nga shtypi grek, kanalet televizive dhe media shkurë. Cili ishte fokusi i përqendrimit medjave? Kishte tre tema. E pare ishte data e zgjedhur për vizitën. Tu, si që tha dhe ju, është një vit nga, si që tha më sakë, media greke, provokon duke ardhur në 12 maj një vit pas burgosjes së Fredi Belerit, si dhe një dit para se ditën më sakë që niset Mitsotakis për takimin me Erdogan në Ankara. Tema e dytë që është diskutuar shumë është ambienti, përse nuk po e siguron do të Rama një ambient këtu që në fakt nuk është kështu. Dhe treta është se sa do të ndërhyjë, se sa do të ketë rol, do të ndikoj kjo vizit në zgjedhjet europarlamentare dhe kë do të favorizoj se përfundim kjo vizit këtu. Do të favorizoj qeverin Mitsotakis, të cilën në deklaratën e fundit në platformën X edhe i thuri lavde edhe mbështet Edi Rama, do të favorizoj opozitën e majt apo frymat ekstremiste. Por në se ka ardhur dita që të pyetet kë do favorizojmë ne në zgjedhjet greke, se kjo që nga lajmi i mirë për ne. Emigrantët kanë drejtën e votës? Pa, kanë drejtën e votës, po besoj se emigrantët dëgjojnë çfarë i thotë Shqipëria. Se votojnë për interesat e tyre lokale. Po? Nuk ka rol, është, më duket, më falni, është e gabuar, me sa duket, dhe si pas të dhënave që kemi, janë thjesht diskutime opozitare, pasi Greqia është në fushatë elektorale, dhe opozita do duhet të ushtronte kritikën. Kritika është ushtruar që kur u vendos Fredi Beleri si kandidat, madje nga partia Nea Aristeraj, që është pjesa e Siriza që u largua, kandidati për eurodeputet Nikos Filis ka rëzuar, ka kërkuar që të mos jetë kandidat për eurodeputet Fredi Beleri, dhe sot është dhe reagimi më pozitiv në këtë ngjarje, ka dalë me një deklarat duke thënë se le të ndaloj kjo klimë helmuese e qeverive për vizitën Rama, le të lejohet të takoj bashkombëset e tij si çka të drejtë dhe le të mos rikthejnë klimën e viteve 90 antishqiptare, sepse po ushqejmë ekstremizmin gjithë këto ditë. Në kuadrin e fushatës elektorale jemi duke ushqyer ekstremizmin. Dhe ka qenë dhe mendoj një reagim që duhet, së bashku me sa ju u referuat, duhet shtuar edhe ky. Media jep vazhdimisht rëndësi, madje me realizimin, me mbylljen e ambientit ku do të realizohet ky aktivitet, ka qenë temë e parë kudo. Është çdo deklaratë. Temë e parë kudo. Është temë e parë. Po nga ana tjetër, do ketë pritje, do ketë në një takim zyrtar Rama apo është krejtësisht vizitë private?
Ashtu si që ka theksuar dhe zëdhën si qeveris Pavlos Marinakis dhe vetë Kiriakos Mitsotakis në prononcimin e ti në protothema, por dhe zëdhën si qeveris ka folur më pas dhe është përgjigjur opozitës në sa kanë, sa i kanë thënë, sa i kanë kanë deklaruar kundër vizitës Rama. Pavlos Marinakis ka theksuar se kjo është një vizitë private të cilën ne nuk kemi asnjë të drejtë sipas kushtetutës, sipas shtetit grek ta ndalojmë, ta parandalojmë. Se Edi Rama nuk është ftuar nga qeveria greke dhe nuk do të ketë asnjë takim, nuk pritet nga qeveria greke, po vjen vetëm në një vizitë private, për të cilën madje ka theksuar Pavlos Marinakis se qeveria greke u informua zyrtarisht të martën, ditën e martë, pavarësisht bisedimeve të mëparshme me zëvendësministren e jashtme Aleksandra Papadopoulou. Por në formë zyrtare, për datën dhe orën, janë informuar vetëm ditën e martë. Dhe jo, nuk do të ketë asnjë takim me qeveritar grek. Ira, falenderoj shumë për raportimin. Ju falenderoj unë. Kishim Ira London nga Athina, pra para shumë kjo është atmosferë, nuk e kuptoj pse Greqia ka gjithë këtë shqetësim për vizitën. Ali Zoti, si e shef? Nuk kanë shqetësim Greqia se shkoi Rama në... Po pse po, nuk kanë, po pse duhet merren edhe gazetat? Nuk kanë përshtyme që Rama është një spinim mediatik i fuqishëm tani. Edhe në Greqi? Jo, në gjithë Shqipërinë. Jo, ai pse Greqin po, se shqiptar nuk e ka kushtuar kaq rëndësime. Politika jashtme këto nuk janë teoritë e politikës jashtme botërore. Po. Varet nga kapaciteti i politikës brendshme. Kapitalin që ke, ushtrinë që ke, ekonominë që ke. E kjo është një shokë që bën Rama, siç ka bërë në Shqipëri, që bredha ne, jep men, bën sikur do ndryshoj kombi shqiptar. Kjo është një teatr i cili në rast parë marrëdhëniet me Greqinë, unë nuk jam ai tifoz i Greqisë, tash jam prapa e them hapta, ashtu që nuk duhet ta them. Por do doja që Shqipëria të kishte gjithmonë orientim ndaj Italisë, Gjermanisë dhe Perëndisë. Vendeve më të hapura. Por është një fshinjë jon, është një fshinjë jon i cili me ne në histori. Ne jemi detyruar të kemi raportet. Patjetër, një fshinjë problematike joni. Po. Por është shumë e rëndësishme. Dhe politika me atë duhet të jetë serioze. Unë kam thënë gjithmonë ku kam pasur mundësi të flas, edhe këtu, edhe në parlament. Është provokim vizita Ramës në fushatën. Po unë mendoj që tani e thash edhe një herë, nuk e dëmton dot Shqipëria Greqinë. Nuk e dëmton dot Rama Greqinë. Tani, Rama këtë do të ashesi tek populizmi shqiptar, që ky po ikën, po ja tregon Mitsotakisit pra që ky... Pra është një vizit me synim të brëndshëm. Po, pa tjetër. Që Shqipëria sot, si pas, nëse ka ndalë statistikat, apo skandal, me ndohë që është 1.7, 1.3, 1.4. Shqipëria është një... Ka 1 milion refugjat Shqipëria në Greqi. Po. Kati. Pra Shqipëria... Që është një cami. Po themi aqë. Po. Pra Shqipëria, në politikën e jashtme, me kapacitetet që ka, në ekonominë që ka, me industrinë që ka, me forcat mbrojtëse që ka, kjo është një show që bën një njerëz që mendon që është një lider global, që e ka thënë mirë Vučić. Ne po shkojmë për krenarinë e Shqipërisë sot. Po, ai po shkon për të thënë vetë për ta sfiduar atë. Dhe kjo për mua kjo është një karagjoznik në politikë në jashtë. Është karagjoznik. Absolutisht po. Redi. Sepse ja ta mbaroj ose po. Unë dëgjova blen. Po. Ti ta mbaroj për ashtrimet. Prit një sekond, ta mbaroj, të mos të pas ka mbaruar. Mendova unë se ka mbaruar. Po. E mbylla. Jo, dua të themi gjë. Politika jonë e jashtme duhet të jetë e kujdesshme me fqinjët, duhet të kishte më shumë, duhet të ishte shumë i afruar me Kosovën, duhet të kishte një qëndrim mbi presidentin kinez në Serbi, ka qenë presidenti kinez dia par dia në kohën e Serbi, që është një element shumë i rëndësishëm për këtë Ballkanin e hapur. Pra, politika jashtme është një kapital i madh kombëtar dhe do seriozitet. Rama këtë seriozitet e ka kthyer në karajozlik tash. Mund të japësh vetë tjerëve ta diskutojnë, por unë po përpiqem të jem jo opozitar, po esencial në këtë. Se duat dalë te tema 2, duat vetëm shumë gjatë. Kjo, të unë di që gjithë politika jashtë. Do thuhet që ai do iki se kemi lënë vizitat. Jo. Nuk është mirë ta sfidosh Greqinë në këtë farforme. Nuk është mirë. Nuk është mirë. Mund të jesh raporte të tjera, mënyra të tjera, e thash, nuk jam dhe nuk kryeministri shqiptar mund të bëj çdo vizita. Biles Rama ka bërë, nëse ju kujtohet, për para kohës që u mor me një gravur të Greqisë. Kujtohet që... Po, ka dhe ka postuar tani dhe vizit në titë pare. E kemi postimin e punë të pare në Facebook. Nuk janë. Pare se të të emisioni e pare. Për mua, së të mi... Ja, kush, ja. Ka postuar një foto të 2006-ës. E, tani Grekët janë një vënd që në diplomaci, gjithmonë kanë përfituar nga diplomacia. Që nga koha e Gjermanisë, nga Otto von Bayern, që ka qenë prezent në Greqi. Grekët janë ata që ka arritur të sfitojnë dhe Greqi dhe Turqinë, një shpërëndëri e madhe, vetëm në përmjet diplomacisë. Dhe të hysh të shi, të fërkohesh kotë, për të shitur në rajgjet folkloriste, populiste, që përshkon dhe përsfidon dhe bënë. Dhe kjo është gjithë esenca kësaj. Tani, zotria tjetë të ambrojme në njërën, se ti vetë.